Mirëdita. Përshëndetje dhe mirë se erdhët në Kronos. Në këtë episod të Kronos, ne do të tentojmë të diskutojmë për krizën e energjisë dhe fillimet e saj. Përse nisi kriza? Sa varet Shqipëria nga rritja e çmimeve në tregjet e huaja dhe përse sektori, me gjithë reformat e dhimbshme të bëra ndër vite, nuk po arrin ta përballojë dot vetë këtë krizë? Qytetarët po gjenden përdit përballë presioneve për rritjen e çmimeve. Nga ana tjetër, renti rregullatori i energjisë ka marrë disa vendime për të bërë me fasha tarifën e energjisë. Vendimi i cili ende nuk ka hyrë në fuqi. Miliona euro po shpenzohen për importet e energjisë. Si gjithmonë, dhe këtë herë kostot për krizat do të vazhdojnë të rëndojnë mbi shpatullat e qytetarëve. Në fakt koston po e mbajnë qytetarët kur duhet të ishin kompanitë e energjisë ato që duhet ta mbanin. Në ndryshim nga tregjet të tjera, shoqëritë shtetërore të energjisë kanë si pronar shtetin, por buxhetin e kanë personal. E menaxhojnë vetë dhe krijojnë të ardhurat nga shitja e energjisë, si në tregje, ashtu edhe konsumatorit familjar dhe biznesit në Shqipëri. Në këtë program ne do të tentojmë të zbardhim prapaskenat e nisjes së krizës. Le të ndjekim materialin. Vendimi i emergjencës është i diktuar nga një situatë e përgjithshme e rritjes marrëmendëse të çmimit të energjisë elektrike në tregjet ndërkombëtare. Kjo ishte emergjenca e tregut kombëtar që ka shpallur kryeministri. Në 2019 në Shqipërinë goditi tërmeti. Në nisje të vitit 2020 pandemia dhe tashmë pa u mbyllur mirë viti 2021 nis kriza energjetike. Siç nuk i kemi lënë njerëzit në rrugë kur ju ra çatia nga tërmeti, siç nuk i kemi lënë në rrugë kur ju doli përpara armiku i padukshëm, natyrisht që nuk do t'i lëmë as tani. Çdo vit Shqipëria ka nevojë për 7 terawattorë energji elektrike. E gjithë kjo sa simbulon nevojat për konsumatorët familjar, bizneset, institucionet shtetërore dhe humbjet në rrjetin energjetik. Me çmimet e sotme të tregut, kjo sasi energjie blen 2 miliard euro. Familjarët kanë nevojë për gjysmën e konsumit dhe pjesa tjetër ndahet mes bizneseve dhe institucioneve publike. Një pesa energjisë që konsumohet humbet. Kjo është një nga çarjet më të mëdha të sistemit elektroenergjetik shqiptar që nuk po merr zgjidhje prej vitesh. Vlera e energjisë që ka shkuar dëm vetëm për 8 muajt e këtij viti është 285 milionë euro. Nëse bëhet ndarja e asaj që vazhdon të vidhet nga qytetarët e bizneset dhe asaj që humbet për shkak të rrjetit të amortizuar, raporti është ky: 100 milionë euro janë mbledhur dhe 185 kanë shkuar dëm për shkak të gjendjes së rrjetit. Për sa kohë që volumi i energjisë mesatare dhjetore të importuar 5 vitet e fundit është i barabartë me humjet dhjetore, është pa justifikueshme kjo situatë. Gangrena e humbjeve futi në krizë 10 vite më parë gjithë sistemin energjetik. Në ato vite humbjet arrinin 45%, pra gjysma asaj që kalonte në rrjet ose vitej ose shkonte dëm. Qeveria socialiste sapo ardhur në pushtet ndërmori një reformë të ashpër dhe të drejtë, arrestime përvjetësit, pagese faturave të prapambetura dhe rritje investimeve për të përmirësuar rrjetin e shpërndarjes. Ka 3 vjet dënim me burg për kë kapet në flagrancën e vjedhjes energjisë elektrike. Frika arrestimeve, ndërprerjet e energjisë për debitorët dhe detyrimi i qytetarëve të lidhnin marrëveshje për të paguar detyrimet, përmirësoi bilancin e sektorit. Sipas llogaritjeve të Kronos, nga viti 2014 dhe deri në fund të vitit të shkuar, OSHE ka futur në arkën e saj 560 milion euro për energjinë e pafaturuar ndër vite. 700 milion euro të tjera kanë hyrë në buxhetin e kompanisë së shpërndarjes nga përmirësimi normës arkëtimeve, unifikimi i çmimit të energjisë dhe rritja e konsumit. Por edhe pse të ardhurat vetëm nga reforma e dhimbshme e sektorit ushtuan me 1.26 miliard euro, trokitja e krizës vitin e shkuar e përballi me një situatë deja vu kompaninë, njësoj si një dekadë më parë, kur energjia vidhej, nuk paguaj dhe shumica e rrjetit ishte i amortizuar. Shteti po ndihmonte për të përballuar faturën e importeve. I jep qeverisë mundësinë që të ndërhyjë me qoftë me instrumenta financiar. Investimet e kryera kanë qenë ineficiente, kanë qenë të dyshuara gjerësisht për korrupsion dhe përrjedhoi nuk kanë prodhuar ato tregues performanse që do të çonin në uljen e humjeve, përrjedhoi në uljen e fondeve buxhetore të nevojshme për të kompensuar energjinë. Të vendin
i ka potenciale dhe është le të themi e pa drejtë që ne të jemi në këtë krizë dhe të flasim për krizën energjetike. Nga e gjithë kjo tablo, natyrshëm lind pyetja, ku kanë shkuar parat dhe ku është gabuar. Për të diskutuar për çështjen e krizës e energjisë, me ne është i ftuar në studio edhe pedagogu e ekonomisë Azmi Stringa. Azmi, faleminderit që pranuat ftesën. Shumë faleminderit dhe urime për emisionin. Faleminderit. Me sa ndoqëm nga materiali, pam që në sektorin e energjisë në fakt nuk kanë munguar reformat gjatë viteve të shkuara dhe po ashtu nuk kanë munguar as të ardhurat, as parat. Atëherë ku është gabuar, është dhe pyetja që ngriten në fund fare materiale. Kjo është një pyetje me shumë të drejtë, që shkon me shumë nga krizat që ne po përjetojmë. Përgjithsisht ekspozimi që marrim nga goditë të tilla të jashtme, siç është rritja e çmimit të energjisë apo rritja e çmimeve të tjera, inflacioni e kështu me radhë, thjesht kanë treguar se sa të përgatitura janë shtetet në kohë të qeta për të bërë reformat e domosdoshme. Ajo që doli dhe nga kronika juaj është që ne kemi pasur një periudhë relativisht të qetë në vitet 2014, 2018, po deri në 2019, do thoja unë përpara se ndodhte tërmeti, ku kushtet kanë qenë të favorshme në shumë nga fushat. Përfshi këtu edhe fushën e energjisë me përjashtim të vetëm të disa viteve që kanë qenë të thata që qeveria i ka deklaruar si vite problematike. Por ajo që do të thërë është që u morë një sërë reformer dhe ju thatë me të drejtë në vitet 2013 kur qeveria erdi dhe unë i kam përgëzuar ato reforma të marra atere me të drejtë, ku sektori ishte këthyrë në një gangren dhe një problem edhe për bugjetin e shtetit, ku në fokus ishte qytetarët. Dhe gjatë kësaj periudhe ne patëm këto të ardhura në kaunet të ardhurave, një rritje që ju e keni llogaritur më saktë rreth 1.2 miliard euro dhe pyetja është ku kanë shkuar këto lekë. U mendoj që ne do të shkojmë pak fokusit në kaunet shpenzimeve, në kaunet mirë menaxhimit dhe abuzimeve në kaun tjetër. Pikërisht kjo është edhe pyetja, mendoj që mund të shtrohet në këtë situatë, që si është menaxhuar kjo e gjithë kjo situate, në qoftë edhe gjatë viteve të mira që ka pasur OSHE-ja, por edhe gjatë tyre dy viteve që ka qenë në krizë, ka pasur një keq menaxhim apo kur e shef pak makro? Do të ndajmë në dy faza, pra fazën përpara dhe fazën mbas. Unë sipas treguzve, analiza e treguzve tregon që ne kemi pasur një keq menaxhim ose mos përmbushje të objektiveve në fazën e qetë. Një nga këto është treguesi të shpikrish kjo e lekëve. Shembulli tjetër që është për të thënë është tregues të qartë që qytetarët u bën shëmbullor. Pra po të shohim burgjin e ndaj sektorit të energjisë, qytetarët jo vetëm që nuk e kanë rritur stokun e detyrimeve, por e kanë ulur stokun e detyrimeve në total. Pra edhe që kanë paguar rregullisht faturat e tyre vjetore, po kanë paguar edhe një pjesë të detyrimeve të së shkuarës. Ndërkohë ne shohim që për shembull se korporatat publike u rikthyen në problematike. Pra, ujësielësat, për shëmbull, bashkit, institucionet të cilat i kanë detyrime sektorit e energjisë, pesha e institucioneve publike, buxhetore dhe jo buxhetore, veçanërisht, si që janë ujësielësat, e rriti peshen e tyre në dyku mbi 100 milion euro detyrime, ku qeveria e njohiti vetë të si problematik, në fund të vitit 2020 ka pasur dhe një memo të brëndshme, ku janë logaritur detyrimet e ndërsielta të sektorit, dhe kjo të bën një pyetje shumë të thjeshtë. Pra, shteti në vetvete fillon nga keq menaxhimi jo vetëm i sektorit të energjisë, por edhe sektorëve të tjerë të ndërlidhur, siç janë për shembull ujësielësat problematike, sjell këtë zinxhirin e problemeve të ndërmarra. Ndërkohë, çfarë ndodh? Ne nuk kemi asnjë masë të marrë ndaj këtyre administratorëve ende sot ose asnjë masë të propozuar nga qeveria, megjithëse qytetarët po e mbështesin me fondet e veta rritjen e kostos së energjisë, nuk e paguajnë qeveria vet, po e paguajnë qytetarët me anë të buxhetit të shtetit. Është diskutim tjetër pas se kush pjesë mban, ai që është taksa pagues apo ai që është qytetar. Por nuk kemi asnjë masë konkrete të reformave të ndërmarra. Unë duhet ta theksoj këtë gjë, kam me merak sektori jashtë buxhetor. Pra që neve nuk paguajmë vetëm taksa, ne paguajmë edhe lek në faturën e energjisë, edhe lek në faturën e ujit. Këto gjëra këto nuk dalin kur llogarisim ato buxhetin e madh. Ky është një sektor i jashtëzakonshëm në burime financiare, është një sektor i jashtëzakonshëm në punësime dhe është një sektor i jashtëzakonshëm në fonde. Pra keq menaxhimi, influenca, domosdoshmë që janë dhe me kod pune, keq menaxhimi, influenca politike,
organigrama të fryra, njerëz që nuk vinë për para gjendën për fushat, gjitha këto me radhë janë shumë për të dëshiruar, sidomos kur administrimi i shoqërive aksionere në Republikën e Shqipërisë fatkeqësisht lihet në dorë të funksionarëve politik dhe jo ekspertëve menaxhues. Si mund detyrohen kompanitë shtetërore apo qoftë bashkitë ujësielsat që të paguajnë energjinë elektrike? Si mund t'i detyrojë? Fakt është çike çuditshme kur e bën si pyetje, po. Ato ne i kishim parashikuar, shqipe, do të ishte një fakt. Çfarë ishin kompani publike, nuk do të kishin më detyrimet prapambetura. Këtë kusht vendosëm ne. E para minimalisht do të shkonin marrin përgjegjësi si çon qytetarët për burg, po çike ky rasti. E dyta, si administrator duhet shkoni. Unë bëj si ka një problematikë të jashtëzakonshme në mbajtjen e bilanceve tyre në shumë gjëra të problematike. Pa është gjithçka në çelësinë e menaxhimit. Kjo nuk është diçka që ka ndodhur sot, është diçka që dihet dhe kjo ka ngrenë. Për më tepër pra nuk kam që them, qeveria e kam dorë vetë. Këto bashkit nuk ka justifikim, se më përpara mund të thonim që bashkit kanë qenë në dorë të opozitës, ose këshu me radhë dhe mund të kishtë ndodhur, po aktualisht prej vitit 2019 nuk e kemi më këtë situatë. Kështu që kjo kërkon një përgjigje, po të paktën t'i themi qytetarëve, cili është plani, çfarë do ndodhi, pse këto sektor nuk do ndodhin, do të kuptojmë diçka. Po ndodhin këto probleme, qytetarët shqiptarë do të fillojnë të shohin këto gjëra në taksat e veta, pse sot nuk do rritet vetëm energjia që po mbajmë fonde buxhetore, po nëse do të rritet fatura ujit, ku këto sektor të kenë nevojë ta paguajnë, se nga njëra anë do paguhet ky lek. Do dalin lek. Siç po ndodh për shkak të mbetjes ose me gjëra të tilla të ngjashme. Ndërkohë sektori i energjisë do të pranojë edhe diçka tjetër, që qytetarët kanë paguar deri në 2019 dhe për cilën pak flitet, sektori i energjisë ka një sër projektesh të financuara jo me të ardhurat të veta të gjeneruara, por ka një sër projektesh të mëdha të financuara me kredi. Me kredi, sidomos me kredi të huaja nga donatorë të mëdhenj. Këto kredi përgjithsisht nga që sektori është përgjithsisht në paaftësi paguese, shoqërohen gjithmonë me një garanci shtetërore, pra Ministria e Financave dhe Buxheti i Shtetit del garant që nëse këstin e kredisë nuk e paguajn sektori i energjisë do ta paguajë buxheti i shtetit. Ka rezultuar fatkeqësisht dhe kjo është nga treguzat që nuk del për tu parë, ka rezultuar që megjithëse tarot janë rritur nga viti 2013 tek te kredit dhe në nuhat që sektori i energjisë ka marr janë shlyer nga buxheti i shtetit. Pra ky sektor nuk shlyen dot as kredit e veta. Ja shlyen buxheti i shtetit, taksa paguesi shqiptar, edhe në ato kohët e qeta kur taksa paguesi u bë shëmbullor duke paguar pjesën e tij të faturës. Dhe ajo që ishte më shqetësuese që në fund të vitit 2019-2018, që mua më ka shqetësuar kur e kam parë këtë shifër, megjithëse kurba e detyrimeve, pra u netuan detyrimet që kishte shteti ndaj sektorit dhe sektori ndaj shtetit, pra nga 2013 pati një rënje të detyrimeve ndaj Ministrisë Financave, tani ne kemi shkuar në nivele ku detyrimet e sektorit, përfshi garancitë dhe në nuhat që janë paguar nga buxheti dhe jo nga subjektet, kanë të kaluar në nivelin e vitit 2013 dhe kjo është shumë shqetësuese. Pra po kthehemi atje ku ishim, madje edhe më keq, por me më shumë para të dhëna nga qytetarët. Kjo është gjëja që ky është mesazhi që neve duhet të nxjerrim nga kjo gjë. Dhe ato lekë janë lekë të domosdoshme, sepse do na kishin shërbyer për të menaxhuar shumë më mirë këtë fazën në cilën neve jemi aktualisht dhe jo ta mbante buxheti i shtetit. Ju preket me të drejtë pjesën që thatë që ndryshe nga jashtë këto kanë kompani shtetërore, unë duhet të ri pak edhe të një çështje tjetër që e kam me merak. E para, kur i thotë qytetarëve që neve po ju subsidojmë mosrritjen e çmimit. Në fakt, nuk po ja urrit qeveria. Nuk po ja urrit qeveria. Në fakt, këtë e para njerë këtë po e paguim po prapë qytetarë ma në buxhetit shtetit. E dyta, duhet ndalem pak modelin e skemës që ne kemi pasur, kundrejt skemave që kanë vëndet e tjera, nëse i thotë. Në vëndet e tjera, qeveria e ka liberalizuar tregun. Që të thotë, kur çmimet janë të lira, ti si qytetare, merë avantajin e çmimit të lirë në faturën tënde. Kur çmimet bëhen të larta, po ti merë koston. Qa ka bërë qeverit në vëndet tjera, i kanë sapsit duke qënë se fatura i rritet. I kanë sapsiduar qytetarve të vetë, se nuk është jemi vetëm ne, një pjesë të faturës me legët. Kurse ne kemi një kontrat tjetër me njëri tjetër. Ne kishim një çmim fiks, si në kushtet të mira, si në kushtet të këqija. Kështu që ky pakt është një pakt që do më dalësh ti mua, Zot, ose me merë menaxhimin e rezervave financiare. Fakt, tashmë do të kalojmë në një tjetër moment, ndoshta. Ne kemi rënditur tre shkaqet kryesore që mund të kenë çuar Shqipërinë drejt krizës energjetike. Në vitin që lan pas, na kushtoi diku tek rreth gjysmë miliardi euro. Le të ndjekim materialin të titulluar Ku gabuam. Tre janë arsyet kryesore përse sistemi energjetik i vendit dështoi të përballojë krizën e çmimeve të larta.
E para lidhet me menaxhimin e fondeve që ka mbledhur në vitet e reformës operatori shpërndarjes së energjisë. E dyta, me mungesën e vizionit 10 vjeçar të atyre që kanë udhëhequr këtë sektor dhe nuk kanë investuar në vepra të reja të prodhimit të energjisë. E treta, ka të bëjë me rritjen me 1 miliard kilovatorë të konsumit të energjisë gjatë 2021-it. Shifra lidhet me prodhimin e kriptomonedhave dhe kultivimit të kanabisit në ambiente të mbyllura. Shpërdorimi i fondeve nga mbledhja e faturave të energjisë me fryrën e administratës së OSHE, shpenzime luksi për trajnime, godina, mobilime dhe mungesa investimeve të plota në rrjetin e shpërndarjes për uljen e humbjeve, sollën kaotizëm në bilance. Lufta kundër lidhjeve të palishme, mbledhja e faturave të papaguara si nga qytetarët ashtu dhe nga institucionet publike, bën që për herë të parë në vitin 2015, OSHE të dilte me 132 milion euro fitim. Paratë shkonin kryesisht për blerjen e energjisë, pagat e stafit, pagesë borxhesh, ndërtesa makina e trajnime. Që nga viti 2019 deri më sot, OSHE nuk ka patur asnjë rezultat financiar pozitiv. Tre vitet e fundit, humbja është 170 milion euro. Nëse këto të dhëna janë mbajtur larg syrit të publikut, tashmë kriza e nxori zbuluar. Shteti u detyrua të garantojë kredi me vlerë 200 milion euro për të përballuar faturën e importeve. Është menaxhuar në fat shkurt, janë parë investime në tendra, domethënë që sigurojnë fitim të lehtë dhe para të lehta për palet dënimarëse të tjerë dhe janë lehtësirë dyshura për sa kohë që s'ka eficiencë dhe eficienca është ulja humjeve, treguesi më sintetik është ulja humjeve. Që të ul faturën për blerjet e energjisë OSHE duhet të ulte humbjet në rrjetin e saj. Në këtë pikë, investimet duhet të kishin peshën kryesore të bilanceve. Në fakt, në kompani dominojnë shpenzimet operative dhe jo ato kapitale. Madje investimet për periudhën 2014-2018 janë 100 milion euro më të ulta se fitimi këtyre viteve. Në këto 5 vite të ardhurat e OSHE ishin 2.5 miliard euro. Nga këto para janë shpenzuar vetëm 275 milion për rrjetin. Fitimi total i këtyre viteve ishte 375 milion euro. Në planin e rimëkëmbjes së sektorit, qeveria i vuri detyrë vetes që humbjet në rrjetin e shpërndarjes të ulen me 5% në vit, për të arritur 8% në fund të vitit 2020. Sot, 2 vjet nga ky afat, niveli i humbjeve është 2.5 herë më i lartë, 20.4% e energjisë që kalon në rrjet. Nëse qytetarët përmirësuan sjelljen e tyre dhe po paguajnë energjinë elektrike, OSHE është larg angazhimit të marrë. Të dytët që nuk kanë përmbushur detyrimet janë ujësjellësit që kanë akumuluar në vitet e fundit një borxh me vlerë 194 milion euro. Duhet të fokusohemi për sa i përket reduktimit të konsumit energjisë nga institucionet. Por, kuptohet që edhe kjo në shumë raste ka dhe kosto financiare, sepse letemi për ujësjellësat, duhet ndërruar teknologjia. Po të ishin ulur humbjet si pas planit, fatura importeve të energjisë do të ishte përgjysmuar në këto kohë krize. Vlera 2 miliard euro e nevojës për konsum të energjisë elektrike nuk është aq e frikshme në kontekstin shqiptar. Më shumë se 70% e kërkesës plotësohet nga burimet prodhuese të vendit. Madje në disa vite vendi ynë ka arritur të mbulojë tërësisht konsumin për energji elektrike. Për shembull, vitin që lan pas bilanci energjetik nxorri vendin eksportues neto me një vlerë prej 0.6 teravatorë. Kolapsi i sektorit kishte të bënte me kohën kur u bën transaksionet, eksportuan kur çmimet ishin më lirë dhe importuan kur u rritën. Ishte shumë mirë që zoti Rama në një takim të tashmëquajtur të Ballkani i hapur përmendi që do të eksportojmë qymyr. Më duket një ide jo shumë naive, jo shumë e justifikuar ekonomikisht në Serbi për të marrë energji prej andej, por askush nuk thot nëse jemi njëra e mborjes apo drenoves apo Alarupit apo ku kemi pas qymyrin me koeficient më të mirë, të jetë parashikuar për të reaktivizuar. Në pronësi të korporatës elektroenergjitike shqiptare është kaskada e ndërtuar mbi lumin Drim. Të tre hidrocentralet e saj janë ndërtuar në vitet e komunizmit. Më i vogli prej tyre Vau i Des nisi punën në vitin 1971, gjatë kohës së elektrifikimit të vendit. Në 1978 përfundoi Fierza, i cili ka rolin e regulatorit për shkak të basenit më të madh, prej 2.7 miliard metër kub ujë. Fierza shërben për të ruajtur rezervën hidrike. Hidrocentrali kryesor i të gjithë kaskadës është Komani, i vënë në shfrytëzim në 1985.
Komani bën balancimin dhe ka motorët kryesor të prodhimit. Në të njëjtën periudhë Shqipëria ndërtoi disa hidrocentrale të vegjël, të cilat reformat i privatizuan gjatë viteve të demokracisë. Logjika ishte kontraverse. Shteti vendos që prodhimin e energjisë ta mbaj publik, ndërsa hapja e vendit drejt ekonomisë së tregut rriti konsumin, por kapacitetet e prodhimit u ulën. Po bën shumë vite që nuk kemi asnjë investim madhor për sa i përket implianteve gjeneruese të prodhimit të energjisë elektrike. Pra ne flasim që kemi një zhvillim të ekonomisë, pra nga ana e qeverisë, pra kemi një rritje, por nga ana tjetër për sa i përket gjenerimit të prodhimit të energjisë elektrike, ne nuk kemi shtim të kapaciteteve. Reformat e bëra ndër vite stimuluan vetëm sektorin privat. Qindra leje ndërtimi hidrocentralesh u dhanë gjatë qeverisë Berisha dhe po kaq janë dhënë edhe në 10 vjeçarin e fundit të qeverisë socialiste. Investimi i vetëm i rëndësishëm i korporatës elektroenergjetike është termocentrali i Vlorës, i cili që kur u dorëzua në vitin 2010 nuk u vu në punë asnjë ditë. Sistemi që do të shërbente për ftojën e turbinës dhe tubi i shkarkimit nuk punonin. Çështja mes firmës që mori 110 milion euro për ta ndërtuar dhe shteti shqiptar zgjati me vite në përgjykata. Edhe sikur teci të punonte, kosto e prodhimit të energjisë nga teknologjia e tij me naftë është më e lartë se sa energjia që shitet në tregje. Investimi ishte jo eficient dhe nuk do të kthehej kurrë. Në të gjitha këto vite Kesh ka shpenzuar 2 milion euro në vit për mirëmbajtjen e kësaj vepre. Kalimi i gazsjellësit TAP në Shqipëri dhe kriza e energjisë sollën në vëmendje nevojën për të. Thimi i teknologjisë së tij nga nafta në gaz do të ulte ndjeshëm koston e prodhimit të energjisë, por nëse tubacioni i gazsjellësit transadriatik do të ndërtohej për 7 vjet, Shqipëria nuk do të mund të bënte asgjë në këtë drejtim, përveç masterplaneve dhe konsulencave miliona euro. Sipas raportit të ekspertit Roland Berger, të kontraktuar nga Ministria e Infrastrukturës dhe Energjisë, për të bërë vlerësimin e rregullimit të kësaj vepre, do të duheshin 56 milion euro. Këtu përfshihet shtrimi i tubacionit të gazit nga pika dalse e TAP në Fier, konvertimi në gaz, si dhe riparimi i problemeve teknike të tij. Këto 56 milion euro nuk u dhanë asnjëherë. Mungesa e vizionit për të ardhmen duhet parë si shkaku i vërtet i rritjes së kostos. Sot, 5 vjet nga ky studim, Shqipëria ka marrë me qira 2 anije nafte për të prodhuar energji elektrike. Kapaciteti i tyre është i njëjtë me atë të termocentralit, 100 MW prodhim në orë. Këto 2 anije përveç ndotjes që do të shkaktojnë, do t'i kushtojnë Keshit 336 milion euro për 2 vjet. Nëse teci do të riparohej, kosto e prodhimit të energjisë prej tij do të ishte të paktën 3 herë më pak. Tecet lundruese u morën pikërisht për këtë dimrin e acart, po e them thonjza për sa i përket prodhimit të energjisë, por nga ajo që un kam parë, këto tecet lundruese janë shumë të vjetra. Pavarësisht krizës së energjisë, politikat e qeverisë për shtimin e burimeve që prodhojnë energji vazhdojnë të jenë dritshkurtra. E njëjta firmë që posjell anijet Accelerate Energy do të marrë në shfrytëzim tecin e Vlorës për ta riparuar, të ndërtojë një port lundrues për gazin dhe të rrisë kapacitetet prodhuese të tij. Ky investim do t'i kushtojë asaj 120 milion euro, para të cilat do t'i marrë nga faturat që Kesh do të paguajë për qiranë e dy anijeve. Nuk e di nëse ato do jenë funksionale apo jo, dhe nuk e di nëse do ta justifikojnë koston. Kompanitë amerikane erdhën në Shqipëri për herë të parë në vitin 2020. ExxonMobil dhe Accelerate Energy patën bekimin e zyrtarëve të lartë amerikan dhe anëtarëve të qeverisë shqiptare. Sipas deklaratave publike, tashmë teci i Vlorës, kur të vendoset në punë, do të furnizohet me gazin që do të sjellë ExxonMobil dhe jo atë të TAP. Askush nuk ka nxjerrë një kosto financiare se sa do të kushtojë gazi natyror që do të vijë me kontener nga Shtetet e Bashkuara dhe ai që do të kalojë nga Azerbajxhani në Shqipëri me destinacion të fundit e Europën. Në këtë tabel duket qartë konsumi total në 10 vitet e fundit të energjisë elektrike. Asnjëherë nevoja e vendit për energji nuk e ka kaluar sasinë 7.5 teravatorë. Çudia ka ndodhur në vitin 2021, ku konsumi ka përceu në 8.4 teravatorë. Nëse rritja mesatare e konsumit vjetor të energjisë nuk ka qenë më shumë se 2% në vit, vitin e shkuar ishte 10%. Çfarë ndodhi? Sipas eksperteve, por edhe vetë OSHE, gjatë vitit 2021, janë vënë re dy fenomene masive në vend, prodhimi i bitcoinit dhe kultivimi i kanabisit në ambiente të mbyllura. Kjo faktikisht është e çuditshme, pasi të gjithë jemi koshient që në vendin tonë
nuk është e në hapur kompani prodhuse që ka nevoj, ose le themi e në hapur kompani që kanë konsum shumë të madhë për energji elektrike. Të dyja këto aktivitetet të palishme kërkojnë energji elektrike të madhe dhe në të gjitha raset ajo vidhet për të prodhuar një bitcoin. Energjia që nevojitet vërsohet të jetë 1400 kWh, aq sa është konsumi mujor i tre familjeve. Se vetëm transferimi i një kriptomonede është sa konsumi avori një fshati. Për prodhimin e kanabisit brenda shtëpive të barit, energjia që kërkohet për 1 kg është 5000 kWh. Nështë të shpite barit mund të kenë në një rol në këtë drejtim, sepse tashmo jo vetëm në botën e jashtme, po dhe këtu në qytete janë nërtuar biznesin për injëzat kësa natyre, kriminale. Aktivitetet e palishme kanë qënë një problem ngritur shpesh edhe nga operatori shpëndarës e energjisë. Përdorimi të energjisë elektrike për aktivitete jo të lishme si që janë bimë narkotike apo për kriptomoneda, të cilat kanë qenë të denoncuar dhe nga vetë punojësit operatori shpëndarës energjisë elektrike. Ndërsa gjatë vitit 2021 dhe 2022, njoftimet e policisë për arrestimet të personave që prodhojnë kriptovaluta dhe kultivojnë kanabisin në shtëpi janë të shpeshta. Ekspertët janë të bindur që rritja e konsumit e energjisë nuk lidhet me rritjen e ekonomisë gjatë vitit që lanë pas. Ne i ndanë në tre shkaqe kryesore, arsyet e shkaktimit të krizës së energjisë, keq menaxhimi i sektorit, mungesa e shtimit të kapaciteteve të prodhimit të energjisë ndër vite, ndërkohë edhe një rritje eksponenciale në vitin 2021 e konsumit të energjisë elektrike pikërisht nga aktivitetet e paligjshme. Azmi, a ka ndonjë shkak tjetër? Ju keni prekur me shumë të drejtë të këtë gjë. Një tjetër do të ishte edhe krijimi instrumentave mbrojtës të sektorit ndaj luhatjeve të çmimit. Një nga ato që janë diskutuar në atë periudhë ka qenë mundësia për ta ruajtur energjinë, për të krijuar instrumenta ruajtje ose instrumenta të tjerë financiar mbrojtje, sidomos kur ne jemi të ekspozuar në faza të ndryshme ndaj importit dhe eksportit, pra krijimi gjithë këtyre instrumentave duke futur Shqipërinë për mua që është përrendësishme në treg dhe heqja e ndërmjetësve që bëjnë lekë qyllit, Shqipëria fatkeqësisht vuan nga kjo, jashtëzakonisht shumë, është një tjetër element i rëndësishëm. Nëse ne dalim në tregjet ndërkombëtare, pakta ndërmjetësit që flitet me çmim, shitje dhe blerje, unë kam thënë, ne në Shqipëri kemi gjithë keqë që vjedhim ose kemi risk për të shpërdoruar në të dyja kahat, ne vjedhim dhe kur shesim dhe kur blejmë. Po ndoshta kompania kryesore që ka sistemin e energjisë është OSHE-ja dhe pam që në disa vite ajo ka performuar mirë, por në këndvështrimin tënd, ka investuar si duhet dhe ku duhet gjatë këtyre viteve? Nuk po them edhe atëherë kur duhet, por... Të gjevi për një kompani energjie, që shumicën e shpenzimeve të ketë operative. Të ketë operative. E ditë të thash... Se aty duhet kishte vetëm tela, hekura, kështë përfituroj unë pak. Tregusët financiarë nuk e justifikojnë performancën dhe tregojnë që ka diçka të rëndë që nuk shkon. Këtë mund të themu, unë po ju marrë vetëm një rast. Ja o thash, nëse neve nuk i këthem të kompani në kompani ljarë politikës, neve nuk do kemi zgjidhje nga kjo sektor. Nëse neve nuk i menaxhojmë të kompani profesionalisht, nëse bordet që kemi gjithë të janë gjithë ambikëshyrës, nuk janë aty thjesht për të marrogën, po për të ushtruar funksionet e veta, më në kam thënë, jam munduar të janë kompani shaa me interes publik të mdhaja, du të kishën dhe pasyra financiare si pas standarteve ndërkombëtare, të raportimin, du të kishën mundësi të shkonim, të gjerim dhënat, të shifnim, të kërkonim llogari dhënje, të kishën institucion, të kishën funksionime, strukturë, sistemeve shkontrolli, e gjitha këto me radhë për të bërë sa më shumë transparencë. Fatkeqësisht tash, treguesit financiar nuk tregojnë, pra të regojnë ose për paftësi, ose të regojnë për diçka shumë. Në fakt, për titullin që ju keni, nuk ka punë në Shqipëri, as të këto kompani. Në fakt, sa herë që më vjen për të qeshur, më kujtohet historia e termocentralit të Vlorës. Më kujtohet sepse mbaj mend në fillimet e karierës sime, kam dëgjuar për termocentralin e Vlorës që shkuan e prenë shiritin edhe pasaj keshin bante fshehur, sepse kishte një turp, kështu na thoshen. Në 2013-ën përzgjidhet TAP si projekti fitues kundrejt Nabukos, që ishin dy projekte final të gazcilësit që do çonte gazin nga Azerbajxhani për në Europë. Dhe kronika që unë kam bërë në ato kohë ishte shpëton të eci i Vlorës. Pra, me qënë se po kalon gazi i Azerbajxhanit me kostot lirë, të eci i Vlorës shpëton sepse kostoja tashmë me gaz dhe të ishte me lirë se sa jo e prodhimit me naftë. Tani që na duhe edhe me naftë qoftë të punonte, si që janë dy anijet. Edhe me gaz, në tesin e Vlorës nuk është vënë asnjë vidë, kur i thonë në gjuhën popullore. Pra, nuk është vënë asnjë tull, asnjë gjë.
Si të duket e gjithë kjo histori? Të duket e çuditshme në kata absurdet? Edhe unë jam interesuar, unë bilis më ka bërë përshtypje në ato vite, kur jam këthyr, edhe mbaj mend që edhe qeveria aktuale kur ishte në opozit, pati denoncime, çështje në lidhje me performancën e asaj situate. Duhet kemi parasysh diçka. Teci Vlorës është detyrë vazhdon të mirëmbahet, pra merr lek për të ruajtur në gjendjen me cilën e morëm dorëzim, që mos ka dhe njerëz që punë të punësuar, pra ka fonde gati 2 milionë euro. Ndërkohë, ja thash qytetarëve, megjithëse instituti investim nuk ka funksionuar asnjë ditë, kredia me cilën ai është financuar po shlyhet, ka vite që shlyhet. Dhe qytetarët, dhe do ta themi qytetarëve, po e paguan buxheti i shtetit, jo keshë, s'ka paguar asnjë lek. Të gjithë kredin po e shlyhen buxheti i shtetit, Ministria Financave. Parat nuk po dalin nga kompanitë energjisë. Jo, dhe teci nuk do të jetë po dalin nga garantuesi që ka qenë Ministria Financave. Nuk do të jetë më pronësi e keshit që është kompania e qytetarëve shqiptarë. Po, se ka një asamblea e përgjithshme e ministrisë është ajo që përfaqëson qytetarët. Dhe këtu do të dal pak tek argumenti tjetër që mua më ka kthyer pak në absurditet këtë çështje. Argumenti që u dha për mos vendosjen e tecit në punë, dhe për ne është e rëndësishme kjo diskutimi ndërmjet çmimeve, pra cilat janë çmimet në treg. Në aspektin afat shkurtër, kapacitetet nuk ndryshojnë kaq kollaj sa që ndryshojnë çmimet. Ti për shembull mund të prodhosh energji me naftë, po që ta kthesh në gaz, gjithashtu të del më lirë me gaz, kapacitetet në aspektin 1 vjeçar, 2 vjeçar janë fikse. Kapacitetet duan vite që të ndryshojnë. Por neve na u than atë periudhë që ky tecit pati dy lloj problemesh. Problemi i parë i tecit ishte që teci nuk të leverdiste, sepse çmimi me cilin ai dilte kur e prodhonte me naftë, me çmimet që ishin në atë periudhë në treg, u deklaruar që ishte diku tek 110-200 ca ka studimet që janë folur euro megavati. Kur ti e importoje me 40, kjo s'të leverdis, pra ti thua s'të leverdis ta vë në punë, apo jo? Kemi realisht. Këtu jemi në regull, besoj logjikisht është në regull. Ai veprim i qeverisë është veprim shumë i saktë. Çfarë ndodh? Teci kishte edhe një problem tjetër të dytë që ishte problemi i defektit. Ky defekti është jo i lidhur me teknologjinë e prodhimit, se thanë ishte për ftofjen e për gjitha këto. Ky defekti ka edhe këtu një vlerë të vetën. Ishte për sistemin e ftofjes. Sistemi ftof. Por mund të bëhet edhe ndërhyrje tek motorët, me sa kemi pyetur tek korporata që mund të lihet edhe me naftë edhe me gaz që punojnë, pra të lihen të dyja teknologjitë. Shqiptarët kush gjëja që e bën të çmendur këtë diskutim. Nëse ne morëm tani morëm tani mund të qëlloj që çmimi i energjisë që ti importon të jetë 400, në qofë se kjo tec, me çmimet që janë sot të naftës, arrin të prodhoj me 200, ty të vlen të leverdis të regulosh defektin. Po marim rastin. Atëre pse regulloj me defektin? Dhe ta vëmë në punë, qëse problemi që ka kjo defekti vogël. Defekti vogël është vetëm 12 milion euro. Jo, po pash me 20, ta qënë 50. Sa që kërkuam të cimontit në arbitrash, pra ndaj. E qënë 50, tjetë që qëtë fare. Mos kesh fare probleme. Nuk del, tani lindë pytja. Po në qofë se kjo teci dashka pas ka vetëm defektin, pse ti, pra, dhe që ka me naftë, do thuashtë, jo, prap me naftë del shumë shtrejnë, po ti ke marrë dy anije që janë me naftë. Pra së të del logaria. Qofë se ke marrë anije me naftë, i bi që dhe teci me naftë do të dilte me leverdi. Që ti jemi logikisht, apo ja? Kërë që këtu fillon nonsensi. Pra në qëse kosto e regullimit të tecit, thjesht për të avon në punë me naft, është me ullët se kosto e blerjes të këtyre dy anijeve me naft prap, pse e bën, kur ti mund të regullosh defekti në planin afat shkurtër, që është e vërtet ajo që kemi thënë, deri tani që kemi thënë shqiptarve. Pra ka një nonsens total financiar. Do shta ju e gjuat dhe nga materiali, Ami, pam që gjatë vitit që lam pas, konsumi energjisë elektrike është rritur me rreth 1 milion kilovatorë. Qfar ka ndodhur? Ka pasur ka që rritje ekonomike në Shqipëri për të justifikuar këtë loj shifre? Nuk ka pasur rritje ekonomike për të justifikuar. Unë nuk e di, unë abita kur e pash të treguzve që përgëzoj. Unë duhet të kërkon të një investigim të thellë. Ajo, rritje ekonomike, rritja e mirëqenies, rritja e konsumit për qytetarët shqiptar, që janë ata dhe fundorët, pastaj sepse do të kemi parasysh, ata fundorët marrin edhe produktin i cili vjen nga operatorët privat, cilët e bën energjinë të liberalizuar, në fund fare nuk e justifikon këtë gjë. Po çojmë pastaj edhe shpërndarjen. Kjo nuk e di arsyen, është problem shumë i madh. Do të parë pastaj edhe ndikimi që po flitim në TVSH, nëse është reflektuar dhe nga vjen. Tash, sektori OSHE-ja e ka shumë qartë të identifikojë se nga ka ardhur kjo rritje. Kush janë sektorët, cila është zona e di përmëndshme me pak krahasime, po të shohur vetëm të sahati ka i problem që nuk lëvizin dot. Domethënë, çdo do më bë diçka me gjetë edhe ku është adresa, ata kanë mundësi ta gjejnë egzaktësisht. Ajo që është shqetësuese
është fakti që pjesa më e madhe e qytetarëve shqiptarë gjatë këtyre viteve nuk se kam dëgjuar të teorinë e rritjes së çmimeve me këtë kërcënim. Unë ja kam thënë, qytetarët shqiptarë në pjesën më të madhe mund të arrisësh pas atyre 2%. Edhe ata do ta përkthejnë pastaj në ulje konsumi me gjithë gjërat që po ndodhin, kjo stresa mesme, se po qytetari shqiptar nuk e përballon dot rritje çmimi më, se nuk është se ti për shembull e ke pasuruar e tani të ndodhi kriza dhe po i thoj mbaj çik më shumë. Ai nuk e përballon dot edhe këtë faturë që është sot. Pra sikur të doj qeveria nuk e arrit dot. Po të flasim sepse ç'është i dallohet qartë? Jo dallohet qartë në dy element. Qytetari shqiptar nuk e kanë rritë konsumin familjar. Konsumojnë sa për një llamp, një lavatriçe, një kështu. Një nga tregusat që më ka bërë shumë përshtypje. Se ne e mendojmë gjithmonë sikur është Tirana. Shqipëria, që ngrohen gjithë me kondicioner, se dhe kur dalim flasim, bajnë një kondicioner 25, çoj 22, çoj 27, që të gjoj këtë gjërët, e se kur pe i flasim të Shqipërisë që është gjitha me kondicioner. Po që më statistikat e Instatit, e Eurostatit. Shqipëria, si që thami, ishte vënd që prodhon të energji elektrike me burime ujore të rinovushe pas Norvegjisë, kur vjen puna për çojmë të konsumi familjar, do shojmë që kemi një ndryshim. Kur vjen puna për ngrofje, gjysma e popullsisë shqiptare nuk e përballon dot. Ngrohen o me dru o me gaz. Shqiptari i varfër nuk hap kondicionerin as për të fresku, as për të ngrohtë, se nuk e përballon dot. Kështu që këto janë disa diskutime të kota dhe sa më shumë që qytetarët e mbajnë varfëruar. Kur ai është duke u sjell shëmbullor, keq menaxhimi do bi prapë kurisë tyre, kështu që do t'ja kalosh një pjesë të kostove atyre që mos e mbaj buxheti, ti s'ja kalon dot edhe pastaj do vazhdohet me këtë pjesën që do vazhdojmë maksimumi, shtresa e mesme, të mbajsat mbaj që janë formal. Krizë energjie, buxhet më i madh për prokurime. Vendimi i qeverisë për të shpallur emergjencën ja kaloi pjesën e importeve të energjisë korporatës elektroenergjetike shqiptare pasi më parë pati OSHE. Vetëm këtë vit janë prokuruar 450 milion euro, por edhe pse është shpenzuar gjithë ky fond i madh, sa gjysma e totalit të prokurimeve që bën në vit Shqipëria, fituesit nuk shpallet. Ndjeki materialin. Gjysma e tortës së prokurimeve publike këtë vit ka shkuar për blerjet e energjisë. Deri më sot, Kesh ka shpenzuar 450 milion euro për importet. Çmimi mesatar i energjisë së kontraktuar është 304 euro për megavator. Eksportet e energjisë këtë vit kanë qenë minimale. Kesh ka dalë në tregje vetëm në dy periudha, kur reshqit dhe prurjet e shumta e bën të domosdoshme shitjen e energjisë. Në total, largëtimet nga eksporti janë 13.8 milion euro, me një çmim mesatar 272 euro për megavator. Në ajo që mua më rezulton, pikërisht në ditët kur çmimi i energjisë në bursa ka qenë më i lartë, është bërë tenderimi dhe nuk janë transparente, le të themi, nga ana e Keshit kjo mënyrë procedimi. Por edhe pse gjysma e buxhetit të tenderave ka shkuar për blerjet e energjisë, rregulloria e Kesh ndalon publikimin e kompanive fituese të miliona eurove që shpenzohen për këtë produkt. Kronos ju drejtua zyrtarisht korporatës elektroenergjetike për t'i vënë në dispozicion listën e prokurimeve publike me emrat e fituesve të shpallur, çmimin e energjisë për çdo fash orari dhe pikën e lëvrimit. Kesh refuzoi të jap emrat. Në përgjigje, kompanitë renditen si fituesi 1, 2 apo 3. Rregulloria për tenderat sekret është hartuar dhe miratuar nga bordi i Kesh në vitin 2018 në kundërshtim me çdo parim të ligjit të prokurimit publik, të cilin korporata duhet ta zbatojë me përpikmëri. Për sa kohë që bëhet fjalë për përdorim të parave buxhetore, parave publike, ato duhet të nënshtrohen rregullave të prokurimit publik, do thotë që minimumi publikimi i ofertave, publikimi i fituesve. Për para kësaj rregullore, korporata publikon të fituesit bashkë me çmimin e energjisë së blerë dhe fashën orare, e cila bën një diferencë së madhe, pasi vlera e energjisë ndryshon edhe dyfish nga orari i pikut të konsumit me atë që nevojitet natën. Sot askush nuk e di çmimin që ka dhënë se cila kompani dhe nëse Kesh ka refuzuar një ofertë më të ulët për t'ia dhënë një më të lartë. Rezultatet nuk i vijnë në dispozicion as firmave që marrin pjesë, duke u mohuar kështu të drejtën e ankimimit. Këto procedurat janë më transparente, pra jo vetëm për pjesën e publikut, por për cilin do që mund të marrë një informacion më të detajuar për transakcionet. Sot fituesit e tortës më të madhe të shpenzimeve publike janë sekret. Kronos ka arritur të zbulojë se si ndarë dhe si parave të energjisë.
Sasia më e madhe është kontraktuar nga GSA në pronësi të Agron Shaplos dhe Serafin Orgockës. Kjo kompani ka arkotuar afërsisht 70 milion euro për energjinë e shitur. Info Telekom në pronësi të Martin Gjonaj ka shitur afërsisht 37 milion euro energji për cash. Gjonaj zotron gjysmën e aksioneve edhe në firmën Enertrade, e cila i ka shitur rreth 16.8 milion euro energji korporatës. Nëse emrat e fituesve do të ishin publik, do të shihej nëse dy kompanitë me të njëjtin pronar kanë marrë pjesë apo jo në të njëjtin tender. Pasi pjesëmarrja të dyjave do të sillte kufizim të konkurrencës ose marrëveshje për të paracaktuar fituesin. Tirana International Development në pronësi të Behar Males i ka shitur cash 23 milion euro energji, Genai një firmë slovene ka shitur 20 milion euro. Noa Trade Energy në pronësi të Gentian Sulës ka arkotuar 17 milion euro, firma turke Ayen Energy 10 milion euro, danezët e Danske Commodities 6 milion euro, Re Energy në pronësi të familjes Skëndaj 5.4 milion euro, Albes Trading 3 milion euro dhe EZ5 Energy 500 mijë euro. Një pjesë e mirë e tregtarëve që furnizojnë keshin e kanë bler energji nga hidrocentralet privat të pavarur që nuk detyrohen t'ia shesin shtetit energjin. Kjo manovër fryn kostot për korporaton dhe kënaq kompani tregtare me marzhet e fitimit. Kështu në disa raste GSA dhe Genai kanë bler energji kurumit, të cilët më pas ja kanë shitur korporatës, ndërsa Enertrade dhe EZ5 Energy ja kanë bler Ayen Energy dhe më pas e kanë shitur te kesh. Kontratat e shitbleres energjis prej tyre të bën si ku do në botën shtetruar me periuda para prake, do thot të bën një vit, dy vjet, tre vjet më parë, dhe njëkohësisht të ketë një referencë shumë më të madhe të bursës. Mos ta përdorin bursën vetëm kur çmimi shkon në nivele stratosferike. Tenderat janë bërë me afate të shkurtra. Në emër të transparencës dhe mbarvajtjes së procesit të prokurimit, kesh ka kryer dhe një tender për të ndërtuar platformën e blerjes së energjisë, e cila i ka kushtuar plot 1.3 milion euro. Tenderi është ankimuar dy herë në Komisionin e Prokurimit Publik gjatë shpalljes. Herën e parë komisioni anulloi garën pasi gjeti se kriteret linin vend për të paracaktuar fituesin, por dhe pas hapjes së garës, procedura u ankimua sërish. Këtë herë KPP lejoi zhvillimin, duke vendosur në favor të korporatës. Tashmë kesh ka përfunduar platformën, ndërsa nga dita në ditë pritet hapja e bursës së energjisë, e cila do të nxjerrë jashtë loje gjithë të investim. Një sistem të gjashëm ka dhe operatori shpërndarjes së energjisë, por platforma po përdoret shumë rrallë që prej kalimit të përgjegjësisë për blerjen e energjisë keshit. Zyrtar Toshe e tha në kushtet e anonimatit se nuk ka patur ndonjë kërkesë nga kesh për përdorim të përkohshëm të platformës së tyre. Para për energjinë janë dhënë mjaftueshëm këtë vit, por ata që kanë shumë fishuar fitimet janë privatët. Sipas vlerësimeve të sotme, kesh planifikon të ketë një humbje financiare prej të paktën 100 milion euro deri në fund të këtij viti. Buxheti i shtetit ka dhënë në total 240 milion euro dhe planifikon të jap 102 milion euro për vitin e ardhshëm. Fitimet më të shumta nga shitja e energjisë i kanë patur tre kompanitë prodhuese të hidrocentraleve të mëdha, Kurum International, Ayen Energy dhe Devoli Hydropower. Sipas vlerësimeve tatimore, vlera e fitimeve neto për këta tre operatorë këtë vit është 210 milion euro. Për këtë arsye, kryeministri lajmëroi edhe vendosjen e taksës speciale për prodhuesit, incitur nga masat që miratuan vendet e Bashkimit Evropian, të cilat vendosën tavan për fitimet e bizneseve nga kriza. Do të vendosim taksën e jashtëzakonshme, duke ndjekur direktivën e Evropiane, duke parë çfarë kanë bërë disa vende, taksën mbi tre prodhues të mëdhenj të energjisë. Pas këtij fjalimi, Ministria e Financave dhe Ekonomisë nisi punën për hartimin e projekt ligjit. Madje në buxhetin e vitit të ardhshëm, projektohet që paratë që do të hyjnë nga kjo taksë të jenë 70 milion euro. Së fundi qeveria ka depozituar në kuvend nismën e cila do të vjel 50% të fitimit për energjinë që shitet mbi çmimin 80 euro për megavator. Nuk e shoh kret pa racionalitet nevojën e vendosjes, po jo të taksës, vendosjes së normave që janë publikisht të njohura dhe në legjislacionin shqiptar, kriza është një forcë madhore. Përndryshe, qeveria nuk do të kishte mundësinë as të krijonte bord transparencë për karburantët, as për drithrat. Fitimet e konsiderueshme nga energjia, po joshin edhe bizneset të tjera që të licencohen në këto treg, që prej nisjes së krizës numri operatorve të rinj të licencuar ka arritur në 15 nga 20 shoqëri të kësaj fushe që kanë qenë në total vitet e shkuara. Pas kompanive të reja gjenden si përmarës të rëndësishëm, të cilët fitojnë pjesën më të madhe të tenderave publik, jo vetëm në fushën e energjisë. Atëherë, ky ishte materiali që ne kishim përgatitur për përfituesit e tortës e importave. Ami,
A ka kuptim kjo rregullore miratuar nga Keshi për të mos publikuar emrat e kompanive fituese, pasi nuk duket që janë edhe tendera sekret që të cënojnë diçka? Nuk më bën sens asgjë. Qofse ne tash ne jemi një pikë ujë në oqean, e madh, ne nuk ndikojmë tregjet botërore të çmimet, dhe qofse ne nuk zhdukim ndërmjetësat ose fin që marrin ndërmjetësat, si në tash termi mirë është ndërmjetës sekser, mund të janë shumë gjëra në të dyja kahet e gjithë, dhe ne nuk e kemi vetëm sektorin e energjisë të risk, e kemi këtë risk në të gjitha sektorët kryesor, me importuesët kryesor, me grumbulluesët, me çdo gjë, ne do ta kemi problem. Por mund të jesh një nga zonat më me risk, nëse ne futemi në treg, nëse bëjmë transparencën e nevojshme, e kemi saktë. Do të marr dy shembuj shumë të thjeshtë që ja jap studentëve. E zëmë se ti futesh në tregun shqiptar me një sasi të madhe, do të këmbesh shumë lek euro. Po të ndryshoj kursi që do të këmbesh 100 milion euro. Po të ndryshoj kursi me 120, me 120, do të delë merë tre oferta, lekët që mund të abuzohen bëhen shumë të mdhaja. Po që se ti delë në botë, pëse nuk do të kjo në botë, për kur ke, pëse s'ndolë, sepse në botë që ti delë, ti e shumë i vogël për të ndikuar dolarin amerikan ose euro. Kur banka futët aty, është aftë ashtë ofë, ti e ke bërë transakcione me 132, po ka pasur ofertues në sistem në Bloomberg, a ku do të, në atë ditë, në atë moment, ka pasur ofertues që ta jepën të njëtën sasi që ti e i vogël me i kaqë. Dhe elementi tjetër që ne do të fillojmë të mendojmë për kontrata më afatgjata. Ç'do themi? Neve megjithëse themi që jemi të ekspozuar, jo po periodiciteti përmendet për keq, ky cikliteti që kemi ne në prodhimin e energjisë nga rezervat ujore që krijohen. Por ne paktën cikliten e kemi të parashikueshëm me plus minus. Pra nuk është diçka që nuk është e parashikueshme ose random, që një vit ndosh është ndodh në mars, një vit ndodh në tetor. Ne i dim muajt ton kur kurba merr këtë formë. Po ashtu ne dim edhe kurbën tjetër që është në favor, që është kurba e konsumit. Se dhe kurba jonë e konsumit fatmirësisht na ndihmon në punë, sepse dihet në muajt e freskët të pranverës energjia bie, në muajt e tetorit siç nuk kemi hapur kondicione. Pra ka një farë harmonizimi që na e mbyll edhe harmonia ndërmjet kurbës së prurjeve dhe kurbës së konsumit, na harmonizon një pjesë të rrisjeve. Nëse ka krizë, në fakt ka gjithmonë edhe disa kompani apo persona që pasurohen nga kriza. Siç e pam në pandemi, siç e pam edhe gjatë tërmetit që u pasuruan një dorë kompanish gjatë pandemisë, ata që bënin furnizimin e institucioneve shtetërore me materiale mjekësore dhe paramjekësore, dhe tashmë kemi pjesën e kompanive që tregtojnë energji, që furnizojnë me energji, po dhe prodhuesit e energjisë. Sot në Shqipëri operojnë tre kompani, të cilët janë prodhues të pavarur të energjisë elektrike, por edhe ata që janë të varur, pra që ja shesin energjinë OSHE-s, ja kanë shitur me një çmim më të mirë se vitet e tjera dhe kanë patur norma të kënaqshme fitimi. Për 2021, ndërkohë që për 2022 janë akoma dhe më të mëdha këto norma. Kryeministri tha që ne do t'i vendosim taksën e jashtëzakonshme, pra taksën e krizës. Modeli bashkimit evropian është që i ka vënë tavan të fitimit. Ti mund fitosh deri këtu, pastaj je abuzues, pra po fiton nga kriza në kurisë të tjerëve. Është e vërtetë që ata kanë për investime, që ekonomia shqiptare ka përfituar nga ata, po edhe pasurit që ata sot për shfrytëzojnë janë pasurit e vendit tonë, e Shqipërisë. Atëherë, përse kriza duhet të funksionojë në disa tregje, te tregu i karburanteve dhe jo tek tregu i energjisë, që shteti të nisë edhe të aplikoj atë forcën madhore që është zakonisht për këto kontrata. Ju jeni dakord me këtë politikë dhe si e gjykoni, ka një sprapsje, një mos përmëndje më të kësaj taksës jashtëzakonshme, sepse vlerësojë dikut e 70 milion euro, nuk janë pak për buxhetin. Gjatë periudave të krizave, jo vetëm që ka një grup të vogël që përfitojnë, po gjatë periudave të krizave, politika është gjithmonë avantazh. Kështu që një nga rreziqet që kemi ne është që autokracia, populizmi, unë një shpëtova, një shqit shumë keq, këthe e në element qeverit, është vështirë ta kapësh qeverin në faj kur krizat janë. Përmendur që kjo është një politikë që po e bëjnë edhe vendet e bashkimit evropian. Në që se ajo do jetë një politikë që është në përputhje me direktivën, po do të shofë gjuhën e kësaj gjë, shanset që kjo gjëtë mos birë në gjukatë kushtetuse do jenë të... Pra që se e kam përputhje me direktivën, shanset që gjukata, që se dikush dhe ta qënë gjukatë kushtetuse si antikushtetues ligjën, si që thujem parimet e barazisë, gjitho elementet, do e më tullëta, sepse është një praktikë që dhe bëja do i këtë dhënë zgjidhje me formulimin që i ka dhënë. Gjë që mua më bëri përshtypje është, dhe nuk jam e sigurt për këtë gjë, është që këta i kanë dhënë ligjë, me sa lexova në relacionin e buxhetit, projekt buxhetit që pasaj u miratua,
këtishta lirës i përmëndit ti, i kanë dhenë efekt prapa veprus. Pra thonë, do fusim ligjin që do të tahtohen fitimet e 2022-shit. Kjo mund që më nuk përbën sens. Pra mund të fillojnë të tahtohen fitimet e 2022-shit, po që ti apësh efekt prapa veprus. Një takse, do më duket pak një element që nuk e di bëja, e ka bërë këtë gjë, apo jo, po që avlen operatorët ta shohin. Nuk e di që ka qeveria, po të rrisje, që diskutime është ka qeveria me këta tre operator, tash mund të japin dhe voluntarisht, nuk duhet të prishen me qeverin, janë okej dhe të gjitha, por kjo lloj risku duhet ishte bërë transparente të paktën për parlamentin. Azmi, të falenderoj për bisedën, ky ishte emisioni Kronos për sot, ne do të rishihemi sërish të njëjtën që vjen në orën 17 këtu në MCN televizion, me një tjetër çështje që të cilën do mundohemi ta bëjmë sa më thjesht për qytetarët. Mirë takofshëm.